Pas protestave dhe reagimeve të cilat ka përcyen edhe kufit e Shqipëris, Këshilli Kombëtar i Territorit ka shpalur lumin Vjosa Park Natyror. Në vendim thuhet se ky lum shpallet zonë mbrojtur në të gjithë vijën e tij deri në Grykderdhje. Për të dalë në këtë konkluzion, janë kryer mbi 44 dëgjesa publike në secilën zonë të mbrojtur, ku u mor mendimi i grupeve të interesit si dhe i specialistëve. Në mbrojtje janë vendosur edhe Parku i Alpeve, Syri i Kaltër, Porto Palermo, Mali i Munellës, Logina e Sharrës dhe Urza. Vendimi për Vjosën ka ardhur vetëm pak ditë pas reagimit të radhës të aktorit Leonardo DiCaprio, që u shpreh hapur kundër ndërtimit të hidrocentraleve në lumin Vjosa. Edhe pse vendimi është marrë gjatë paradites, për lajmi nuk u informuan të gjithë institucionet, ndërsa presidenti Ilir Meta në një takim me aktivistë për mbrojtjen e lumit Vjosa theksoi rëndësinë e mbrojtjes. Si është një pasuri jo vetëm kombëtare, por është edhe një pasuri e rrallë për vetë kontinentin tonë, që duhet mbrojtur nga çdo projekt i cili e cënon atë. Aktivistët mbeten të vendosur për të mos lejuar shkatërimin e monumenteve natyrore dhe për këtë do të informojnë Parlamentin Europian. Të gjitha mesazhet ose imazhet e këtyre mesazheve do të përmblidhen dhe do të dërgohen në Parlamentin Europian në datën 22 mars, që është dita ndërkombëtare e ujit. Për më shumë se një viti banorët dhe aktivistët kanë kërkuar që të mos lejohet ndërtimi hidrocentraleve.